Qëto dokumente prej me në qëpili baba. Që shumë shka janë. Deklarata e bashkësisë familjare. Baba Abdyl, nona Ruki, fëmijët Rrushja Fisniki. Kush janë më burrë këta? Testamenti unë, Mustafa dhe gruja ime Koda, le këtë testament timin Fisnikit, domethënë nipit tim Fisnikit dhe mbesës Rrushës, ia bart pasurinë time këtyre tyve. Mustafa dhe Koda. Rrushja dhe Fisniki. Kush janë këta? Për shka dokumentet e huj në shpi tonë? Me thonë që nona të përzi diçka, nona s'merret me dokumenta, në tjetrën nonë baba i ka lypë. Rrushja, kush është kjo Rrushja tash? Aha, Rrushja që ma përmendke nona, ajo me flokë të kuqe, që ma pat bo Zoti të lësum, që ajo është. Fes? O Fes? Hajde, A këtu, ko ke a? Po, për kesh me për shumë dhe po, që ko? Kur erdhe? Porzit. Ko ke i bre vlla? Kë është dikush në qytet se po të punë, që u bo, që ki? Më kesh deri tash tani në dhomë të nona se ko gja smund bre është. Kush më nona? Shumë kushtova diçka. Pse shako? Smund, kur qysh nuk është. Bile kesh t'ju lyp ty e babën, po që po është kërkon. Një herë kesh të të thirë, po? Ty po thash, hajt mos të baj që ka që... Në rregull, në rregull, që hajt, këtu jam, mos të më, që bo? Se ti jo fes, smund diçka, s'ke kur qysh. Po e mirë, nona, ti po ti shëki. Po më është fes, me bo me dik, nona, unë s'un jetoj pa ta. Hoj, motra jenë të zëmë, po ju përse i kalon e zojna. Mos u bë marak ti. Nona po. Shumë mërzita. Jo sa nisi mos i kalon. Inshallah, inshallah, po. I kalon, sa të më ke mua e babën mos të se i kalon. Hajde, që të që të e të mirë. Hajde, sa të më po vitash. Hajde. Hajde, shemi, të është vjone. Hajde, mos dil. O, jo, jo, me nërë vitë nona, në rregull, më. Këtë më zonë. Era, edhe jo qysh e nuk shihet. Mëson të të jashtë be? Jo, mirë. Oj gjyshe, ku met mër vllavi, hala s'u kthy a? Eh, me gjyshën. He, mor nip, jem. Vllavi yt s'u kthy. Po edhe s'po di qysh me ja nis, mi kallzu babës tonë, a mos i ke kallzu ti, bre djali jem? Jo, be gjyshe s'i kallzova, po edhe mi kallzu. Po, po edhe mi kallzu. Nashta shkon dikun e kërkon, apo shkon e lyp në polici, e gjen djalin, bon vaki. Se ai kur po del, s'po din mu kthy më në shpi, me nonën. Demel, demel. Veç me qatë biznes të vetin, po mirret e masa ma keq për neve. Qyr bari, qysh ka met shkretin, shkretin veni na ka met. E nona nuk po muj mo. Po shyqyr nona që të kom ty e o bir. O djali nonës, o djali lokës, ma i miri je. Jo, më gjyshe. Me dal me lyp, s'po di. Ku me lyp, moj loqkë, ku me lyp, ment në kry s'i kam. Ment në kry s'i kam, gjyshja. A dole ti dje me lyp? Dola e maza ma keq me këto kom. Ku ka du me lyp, te që aty po shkoj e po kthena, s'po muj. Ku me di që janë komër ato krisma, më. Po, po tutna mos ma ka qetë naj sen. Jo, be gjyshe s'besoj, po me dalë be me këshyrë, Ah. është i kthehet, a. Ah, gjyshi, a shka me të thonë. S'po di. S'po di gjyshi, a shka me të thonë. Kërgjo hiq. S'di, s'di kom hup. S'jam kërkun men. Më kanë dalë edhe qato shka i pata. Ja, ja keq koka. Me konë zonja shpijes vetëm. Keq e ma zama keq. Valla me gjyshe pa babën hiç s'po rrihet, po edhe pa vlla be diqysh koka pa lidhje. Leje mo edhe atë babë. Babën, babën, babën. Sa të si shpuna ati. Mos më kapërce motelin. Jo, me gjyshen. Një katun që shihet kallaus nuk don me gjyshen. Hajde gjyshe mrena, ma. Edhe ai po shihet. He ma za ma keq për ato. Ma za ma keq për mu shka kisha rrit. He kuku për mue. Oh, Zot nimom. Oh, fa. Edhe ky djali jem do më pshti telasheve. Kqyre tasht. Edhe me Visarin i ka dalë punë. A e lodhë o bacë? Jo bacit jo. E lodhë ti? Jo, dhe ka pak. E kujna je o bacë se s'jam ka të një? Unë jam i Kadrijes. A i Kadrijes ja? Po. E, po burrë i mirë u kanë rahmetlia. Pse bacë, a kin njoftë ja? E kom njoftë rahmetlin. Po. Shumë burrë i mirë u kanë. Bacit, ngëm, ka i konë kështu? O, kështu i prit do shok me dalë me lujtë. A një s'kanë dalë ata? Jo, kështu i prit. Qështu. Ngëm ti mue. Shko n'shpi sa është ma heret se kënina po rrinë edhe da qenë, e pa del në njohet hane se si besuhet atyne. Sa është ma heret. E shko me bacin ti. Okej. Hajde, u bofsh i madh ti. E sa jetimi ka met në këtë vend. Me të mërthy vaj. Po më dhimen shpirt. Ishalla, Zoti i nimon këtyne jetima. A, bre, no. Hajde, fes. Non? Shë, ke i zhlozi jemi në izvena? Se di be birë. Diçka s'po nina mirë. Hajde bre mos tani se ti je e fort siguri, mos u ban marak për këtë farë pune. Jo be birë, jo. Hiç mos e kimi gajle se më ka lënë nënës. Më ka lënë. Fes mos bëj hajgare, po kap të thirrun babën, e të çojmë te mjeku. Po jo be çika jem. Leje dhe babën rahat, hajt, se mas punëve të vete më ka lënë nëna, sa i bi. E veç kur ju shoh juve nëna, bona më mirë. Oj, motra jem. Ta thashë Fes që s'është mirë. Mm. Hajt, nënë, hajt, se flamë është. Atë kom thonë ty që nënën është e bjeshkës. I ka lënë, për që ke motra jem, po tutët e pa. O, Fes nuk bëhet hajgare me smuj. Ma mirë është me thirr babën që tasht, so s'u bë vën. I po ka jo, lënë bre erja, i ka lënë. Që është e djali jem? Duhesh me konë i fort, o birë. Me fol pak edhe motrave. Këto janë ka tutën, s'janë mësu me më pa nonën qështu. Po gjë dhe nonë je konë e fort siguri, po këto s'janë mësu me të pa, hajtë se të kalon, mos e bëj marak. Po, po, djali jem, po, shyqyr nona që jo kam juve, e rri gati motra se këto të reja, ti je ma i madh, këto për pak sen, po tutën, o, djali jem. S'kanë shë tutën se e kanë krajnë e fortë, këto nuk i lanë vetëm në korrë. Lumja nënë. Veç po shë atje, mos e bëj marak se të kalon. Po, bjërë, po. Hajde, djali jem. Po ta lejë të këqyri babën edhe kthehna, unë apet. Hajde, djali jem. Rri që të tim, për zë rast në telefon. Hajde, hajde. Merre dhe motrën o birë. Tash, tash, tash se vjen edhe kjo, tash. Le, le në unë për shojtë tani jashtë. Që se ta këqyri babën, unë edhe kthehna. Ah, në fes. Erë, që të parë jam. Oh, no, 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 jam. E bjë, të më kalon. Së boni merak për nonën. Emër që po të ti? Trem. A bash me emër të mirë paske. Po trim, a mundesh me m'nimu be ku është rruga kryesore, që jam tu desh me shku deri në shpi, që e kam marrë mallin për motrën teme, e nuk po di, nuk po di as ka i bjen me shku në fshat temin. Po more unë qes te rruga kryesore, edhe tani ti e vet naj kan të nimon me çu deri në shpi. Faleminderit shumë prej teje, edhe baba yt më vjen marak që s'pe shoh. Valla edhe babit ka me met shumë marak. Po hajde çohem e mos të vanoj shumë, se edhe motra bëhet më shumë marak. Faleminderit shumë për juve, edhe për babës tanë bani të fala shumë. Po s'kam qare pa shku që edhe motra jeme u bo marak për mue. Mirë bone bre Lim që erdhe. Në çka ki bënon, çka ku ke mërzit? Jo me nonën, se nona nuk ka, nona shumë mirë. O. Ti bone mirë që erdhe me nonën. Unë po bënon, po s'po më dukesh mirë diçka. Lim, nona du me të thonë diçka. Mirru pak edhe me punë të shpijes. Sillu pak edhe ka fëmija tu. E mos u merr, se s'më pja qilë qësaj fjale, biz biznesi. Po, mos u merr veç me punë të tua. Mirru me punë të shpis, mirru me fëmijët e tu. Nona, nuk jam ka muj ma. E pse be nonë është të mungu nesa na? Non, ta kry unë një herë. Tani nisi ati kofshi nuk të pëlqen, thumi krejt. U bona. Je tu pa, që s'jam tu mujt, mi rrathue shpin, e leje ma fëmin. Lum nona bon diçka. Bon diçka me nonën mo, boll. Po ku mu ko mirë mër babgjyshja, ti kur po del s'po di mo mu kthy mër. Edhe na po mërzitëm boll mër pa ty. Po mirë e ka djali. Ho lum lokja bofsha për ty. Po pse be non, ju mirë e keni të dytë. Po thonë po do të me punu. Po do të me prushtu me orë me pija, është i mungu në esana. Ama ti mu mas orë kallzom çka ki se... Po gja mërzit me këndush. Ah, bre bir, ah. Çka ki? Çka ki? Oh, s'kom goj nona me të kallëzu. Çka bojnë, no? Çka ki? Çka u bo? O, s'o djali kërkun, o bir. O, është djali, no? Po ki vllau. Po babë se më s'di bre. Po ka shumë ku jeni pa. O dje. O, mjera une. Djali. O babë se më s'di bre. O, bre. O, mjera une, bre. Kështu lujt. Veç kur i kena një do krizma. Djali, bre. Ai iki, unë e të lyp, po i ka dhonë se thash po më gju naj kush. Ki në vllau në vetë. O, babë se më s'di. A din që është e me vë, me u për rrugën. Ku me gjetash? Vallaj, Që babë që se më keni prova s'di. gjyshën çfarë gjende? A ke dalë me lyp në kon? Jo, s'dolëm. Po babë erdioni. Ku o mor? Ku o mor djali? Ku o mor? O, ku je? Ku je o djali jem? Ka na hupe bre bir. O, o, plumi, plumi lokës, lum lokja. Ku je më djali? Ha? Ku je kanë do të? Vëlla Bob, do krisma i kom një, jam kon me vllavin. Kem që nej, ka kroni nalt një herë, i nita do krisma. Po. Tani... Pse jeni ndo me vllavin, s'keni nej bashkë? O, unë me një herë... Që që keni në bo gjyshën, shumë mërzit? Unë me një herë o Bob kom ik, s'kom guxu me nejt mo. Se thojsha po më rrok nej kun, tani kur erdha, shkova dikun, larg, s'di ku kesh. E ku je kon? S'di vëlla Bob, po veç kur e pash vllavi s'osht kërkun, mezi kom ardhë në shpi. Shyqyr që kjo djali po. Shyqyr që e mirë. Shyqyr që erdhe, shyqyr që erdhe, o shpirti jem, o pllumi jem. Hajde, Dhe mo kur mos mundo. Nuk kryj ba. Pa marrë parasysh çka ndodh, vllaun s'do të me lënë vetë. Nuk e kri. Jo gjyshen me pru n'këtë gjendje, që po ti dhe dej tash. Po mirë që t'ra nërmen me ju thonë. Le të jetë hera e parë dhe fundit që delni pa leje gjyshes. Nëse gjyshja thotë jo, s'guxoni asnjëri me dalë. E nëse dilni tani folim ndryshe ne. E jo me lonë vllaun vetë. Po, ama na e kena vetë gjyshën se kena ditë për ato krisma na. Atë shpirt. Po. Zemra jeme. E mua më ki vlla, jo. Po vlla, po të nuk ban me lënë vetë. Ti më ki lënë vetë. Dytë jeni njësoj me gjyshën. Qe bre non, edhe djali erdh. A u qetësove tash? Po, po vete nonën që sa dit, vete nonën ti... Po e di bre non, po ti s'më ki tregu hiç. Që sa ditë unë të ardhë te shpia, unë të gjithë fjetë si gjithë. E kur me të kallëzu unë qyqja tyje? Kur, qysh më kallëzove sot, no? Një dy të natës të marrë. Po non puna që ashtu është. Jo, leje mër punën. Ama ti me më kallëzu, unë e kisha lonë punën, se për djalë se... Leje mër punën, mër se familja e para. Nuk o puna. Sa është mirë, shyqyr zotit ta djali. O, biri jem. Këqyre shkretinën, këqyre, o bira ki sy, a ti jap sysat e mija. Pe shoh bre non. O bab. Pe shoh. E kum pa një djalë, e më tha, nesër, ose kur dush, në ora 12 delni, unë i thash e kam një vlla, edhe ai e ka emnin Dijar, e po ta për këta. Tani ai më tha në ora 12 delni, ose pe marr unë topin, ose ju merrni. Jo, nuk ban me shku hiç. Hiç mos i kallëzo hiç. Hiç nuk ban me dal. Eh, sa Derisa t'i jep leje gjyshja. Kur të të gjyshja Jo, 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 mos ja le Delni, ose luni që të në parë boll e keni, hiç keni nevojë me dal. E kqyre, nuk e di çfarë kohë është. Edhe do të keni dalë me lujt që 2-3 ditë te shtëpia. Kom flej nër pisha. A keni? Po që s'ka njerët? Kom njerët. Çak se, që rruga kryesore? Që kjo është, a? Po, që kjo është? Faleminderit shumë për teje, e të fala i bën Ukës. Shimi, faleminderit shumë. Shka u bo më që s'pe çel? Alo, Fes? Alo, po, që bone? Sa më valla që qëtu përpara shpisë. Qysh je tu kalu mirë? Mirë, mirë, te? Vallaj që kesh ka kaloj që këne kuj, ku po gjindësh? Në shpi. A pua? Po. Haj që po vi, se jam afër, se jam, jam ka të shoh. E, u bo, hajt. Okej, ciao. Hajt. Hajde, Fes? Pot? Qa ke bo? Qysh je? Mirë, ti? Mirë. Si kalove? Mirë. A ko diçka të re për vllahun? Sen valla Fes. S'ko kurgjë diçka? S'ku marrë kurrfarë lajmi. Ngo pot. Ti e din që unë të kom kallzu edhe atë ditë, po po tham edhe sot. Na dy, duhet mu bashku, mu konë bashkë, edhe me u mundu me gjetë gëzimin. Gjithqysh. Faleminderit shumë Fes prej teje, amo Fes kesh të të kallzu se edhe një qikë është tu m'nimu shumë për këtë farë pune, Po. me gjetë vllavin. Mirë shumë. E ma boni që u kone lidhë me një qikë, Mhm. edhe aja qika ka shku tash në Gjermani, me studime o tu marrë, e sene vene, e tash unë e Fes, po menoj, edhe po më shkojnë ment, që mos ka shku edhe vllavi jem, te ajo qika, qa po thu Fes? Vallaj pot, edhe kjo ka mundësi të bëj vaki. Amo, a pe sheh që është puna e dashnisë. Vëllai yt ka bo gjithçka për dashni, ka shku me atë qikë, amo ti mu s'po më kupton, dashnia. Nuk është hajgare, po. E, pe shoh, pe shoh. Po ti s'po më kupton mue, që po ta shpreh dashnin sa e për që. A, be Fis, s'i kam renet une. Unë e kam qef me mësit, m'i kallzu mamit, babit, duhet me menu për këta. Po bre po, meno, meno edhe më kallzon, se edhe une i kam qef këto mësite, këto sene, po ti meno edhe du më dhoni përgjigje gjithqysh. Unë e kam një herë gajlen e vllavit tem, e unë mënona për këtë sen, e menoj, e menoj, e menoj, edhe të kallzoj. Mos u bo merak se vllavin kena me gjetë, mbesën e ki që kena me gjetë. E unë po heci të lajmëroj prap. E u bo, faleminderit Fis. Shihemi Fat. Hajt. Eh, mor Gëzim Dahia, mor Gëzim Dahia. Tash i kam udhë çel bashkë me motrën tonë me Fatën. Ke shku me Ritën bashkë çikën që e kom pas dosht unë e ma shumë se vetën tem, e ti u munove me marrë. Në këtë dynjo krejt kthehen Gëzim e tash të preki bashkë të dha ma shumë me motrën tone. Përndryshe të dua Fatush. Alo. Dhe se puna. Ka po gjinësh? Se vallojnë shpejt qëto. Ti? Valla që unë jam tu shku te tezja, po nëse ki kohë, ishum taku pak. Aha, okej. Okej, u bo. Tash dal për pak s'vonona. Okej, hajt u bo. Hajt. Okej, u bo. Kush thirrën në telefon? Po shumë djalë jam për do porosi të puna aty. Pse? Çka më rëndësi me të kallzu ti? Jo, veç të vete. Jo, Vete, vete. Jo, jo. Boll mirë e ka djali. Po. Po, pjesë e familjes është. Duhet me ditë edhe na për ty ani që i rritën. Që e ka bon, ka e ka shkon. A, mos e të mësu keq fëmijën te? Jo. Se unë e sa e di, I vogli jep llogari të madhit, jo i madhi të voglit, a? Po, po, po ty s'ka met kush me të dhënë llogari. Oh, djali jem. Baba, të vime dhe na te puna bashkë me ty. Jo, baba, jo. Jo, rrinë shtu me gjyshën. Edhe ngone gjyshën, mos i bani telashe. O baba, s'po na ne, të vish me gjyshën neve. Ani bre babë, hajtë se ju marrë në ditë edhe juve. Ju, ishtë në për e bërë, ju halojnë i fmi. O babë gjithë na ke thonë çdo ditë, ju marr, ju marr, po asnjëherë s'po na merr. Po, e i kom thonë, po. Po. Vjen vakti. Babë, a bën veç pak? Po. A na blen një tavë se na ka shpërthy? Po, po. Kur di prej thesore, ke se bi. Masi po shkon, blena. Në kry, mos tani. Ti s'po na merr një tavë më blena që atje? Mos tani, të kry në iki. Haj po çum. Mirë e ki bre Lim. Atë në përri edhe pak me gjyshin, shtu tani. Hajde gjyshin. Vime dhe nani. Hajde po. Mos harro topin. Në kry. Non. Po. Që më thonë e sama. Se po shoh që diçka e tu naj, si në vetë edhe Që të ishte me shku e thash hajtë për qia dhe te të tyrët. Po masi u çun fëmija dishta nona me të diçka. Edhe ti si krejt nona ta. Po. Së më po bosh atë valla. Jo, me Po djali e. Hajde no. Ne deshta me të thonë diçka, po. Unë Fol, no, fol. Ne pafsha qatë që. Po. Atja qeli muhabetin për ty. A dhe non. A që vjen në kësaj punës. O djali e, kallzoj nonës. Mos e ke gjetë naj njo, e nuk po më kallzon. Po jo, bre non, çfarë gjetni? Me gjetë naj njo të je njeri i parë në botë që ke me kallzu. Unë ku mujtë, ku mujtë me mujtë, në sheft në sen prej teje. Ti e din që krejt senet i kallzoj. E s'po të kallzoj me të gëzu për një nuse. E që shotë në dash, për shembull, fëmija, sene vene. Amo, e ko menu një ditë, tash nështë ta me gjetë e gjojmë, po se di që kanë me prit fëmija, no. Eh, e kom dit që ki me dal qëtu. Unë e di që ti e din, e di. E kom dit që ki qëtut. Sa për nonën, dert mos e ki. Fmija rritën. Që vjen një dit, as nuk të bojnë hesap, as ty, as nuk nin kush je ti. Ngoje qëtë nonë. Ti, me që di që je, kon dush që ta bish te shpia venin e nonës, kurrë s'un ja zojnë ty fëmija. Po, një respekt, një dinjitet. A sa për fëmijë mos e baj dert. Bonu vetë i dyti, djali jem. Po, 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 po. Djali jem ngo me nonën. Edhe unë pe di që venin e nonës s'un e nxen kërkush. Ama s'pe di që e presin e normal. Çka kanë me prit? Çdo, çdo fillim kanë me pas zor edhe ata. Çka kanë me prit? Çka e ka pret ti që kanë me pas fëmija? Ha? Hajt, kallzom ti mu çka? O, djali jem, kur të rritën, edhe ata i kuptojnë do sene, edhe mo as për ty vonë nuk i bëhet. Po, no, po, po, po tham desa të rritën, se kur të rritën normal është e. Amo, që e nuse që ka me ardhë, unë e di që ajo ka me këqyr fëmin. Po, inshallah këta mirë kuptojnë, edhe për ty inshallah unë shish dohet. E mua nonë që tash më duhet më qu se jam pak vën. Ani me nonën, ani. E tani, shimi prapë këthejnë, s'vën unë. Hajt. Shto. Hajt, shkon po. Rri gati të ishte në fëmijëve, se po, po. nuk banë me tika për sedet. Po, po. E ke po që kanë bo. Po, po. Shto. Hajt, nënë. Nuk vën unë, këthejnë prapë, mas tani. O Bob, Bob, hajde se nana bre, o shumë keq. Çka i ka thu bre? O shumë smut, hajde. Pse? Qysh smut? O, o shumë keq, vallaj, është në dhomë që atjera, o hajde. E, ty s'di shatë kufti.